Policia në Mexico City ka gjetur më shumë se 40 kafka, një fetus dhe një vazo me kocka pra një altari satanik brenda një strofku dhe trafikantësh droge në lagjen Tepito. Nuk dihet ende nëse fetusi është njerëzor apo jo. Gjatë operacionit policor u arrestuan 31 persona të dyshuar për lidhje me kartelin e drogës La Union Tepito. Një foto e publikuar nga kryeprokurori i Mexico tregon kafka rreth altarit, që pas tij ka një kryqe një mask druri me brirë. Në të djathtë të altarit ka një mur të pikturuar me simbole të ndryshme satanike. Banorët e zonës thanë për mediat meksikane se antarët e La Union Tepito kryen një rituali satanike çdo tretditë për fat të mbarë në aktivitetin e tyre kriminal, që të mos i kapte policia dhe që të kishin imunitet ndaj plumbave.